Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer sot përish shqyrtim në kuvend ligjin për vettingun në policinë e shtetit. Argumentet ligjor të kreut të shtetit janë shoqëruar me fakte që evidentojnë si pas ti pa përgjeshmërin e procesit legislativ dhe falsifikimet që bëhen me nismat që depozitohet në kuvend. Më tej kreu shtetit ka kërkuar që kuvendit dhe qeveria ose të pranoj dështimin e vettingut në polici dhe të nxjerrë përgjegjësit e kësaj nisme të dështuar ose të pranoj qëllimin politik për të mbajtur në presion të vazhdueshëm efektive të policisë. Në arsye të kthimit të ligjit është fakti evidentuar nga presidenti Meta, sipas të cilit kjo nismë ligjore ndonë se është një propozim i një grupi deputetësh, në fakt në Komisionin Parlamentar për Sigurinë, projektligjin e ka prezantuar dhe e ka mbrojtur zëvendës ministrin Brendshëm, që ka mbajtur të njëjtin qëndrim copy-paste, pa ndryshuar as presjen nga relacioni nënshkruar nga deputetët nismëtarë. Madje sipas presidentit, këto veprime paraprakisht mund të konsiderohen edhe falsifikim të vullnetit në propozim e nismat ligjore. Por kjo nuk është problematike vetëm e ligjit. Nisma jo vetëm shkel nenin 82 të kushtetutës, pasi shtyn pa afat duke pezulluar procesin e vettingut për një pjesë të trupës policore, por shkakton edhe një efekt negativ financiar në buxhetin e shtetit, pa marrë as miratimin e kështitit të ministrave siç e kërkon kushtetuta në këto raste.